E kishte resortin si shtëpinë e tij, vinte më shpesh se pronari, Alfred Peza tregon çfarë po ndodh, ku është sot Taulan Balla, po shkatërrohet në mes të ditës me urdhër politik. Alfred Peza në një komunikim për media tha se ndërhyrja në Presti Resort është totalisht e palishme. Mëtej theksoi se figurat njohura kanë qenë të pranishme në këtë resort, madje resorti ka pritur edhe afganët, ku edhe vetë kryeministri Edi Rama ka qenë i pranishëm. Këto pamje po bëjnë xhiron e rjetit dhe është reklama më e keqe që mund t'i bëhet Shqipërisë. Nevoja më e madhe dhe ulurice që ka pasur Shqipëria ka qenë imazhi, por të arish të prodhosh imazhe të tilla me bekimin e majorancës dhe këto t'ia shpërndash gjithë botës në kulmin e sezonit aty është një çmenduri. Është arritje e madhe në fakt sepse Rama hyri në politik duke shembur kioskat dhe tani në resorte me pesyje. Është një ironi e hidhur, por duhet të jesh këtu që të kuptosh këtë metamorfoz të këtij kapërcimi as pak pozitiv. Më parë janë dhënë edhe fotot ku ka qenë kryeministri i Shqipërisë. Taulan Balla këtë vend e ka pasur si shtëpinë e tij. Vinte më shpesh se pronari i resortit dhe nuk e di ku është sot. Të gjithë janë për zbatimin e ligjit, por ky resort është me leje dhe shkatërrohet mes të ditës me urdhër politik pa patur asnjë ligj. Kur kjo i ndodh pronarit të këtij resorti, gjithkush nga qytetarët shqiptar sot duhet të ndihet i friksuar se sa dje ka thënë Peza.